që detarën deri të vitis janë shpallurish presidenti Shqipëris Bujar Nishani dhe ish presidenti Kosovës Atifeti Jahjaga. Duke mëftuar dhe duke më nderuar sot së bashku me presidenten Atifeti Jahjaga, ma shtoni edhe më shumë këtë nder dhe privilegjë. Nderi, privilegji, vlerësimi që sot më adresohet për personalitetit tuaj dhe në emër të atij përfaqësimi të nderuar të qytetarëve të Vitis që ju e mbartni janë aq shumë për mua sa në fakt është e vështirë që ta formuloj një adresim të plotë e të merituar për të shprehur gjithë mirënjohjen. Sipas kryetarit të komunës së Vitis, mirënjohja më e mirë për lirinë ndaj të gjithë atyre që kontribuan është puna e mirë për ndërtim të vendit dhe të një shoqërie demokratike. Gjatë kësaj ceremonie, kryetari i komunës së Vitis u ka dorëzuar qelësin e qytetit këtyre dy personaliteteve. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Viti.